Opozita ka ende shumë për të reflektuar mbi ku e la Shqipërinë pas 8 vjet qeverisje. Ku e la ekonominë qeveria e mbashme dhe si e zhyti biznesin në borxhet pafundme. Si i krijoi qeveria më shumë se 1 milion të papunë dhe se si e ktheu korrupsionin në sistem. Lista në fakt është shumë e gjatë, por ne sot si majorancë na takon të flasim për të ardhmen. Për taksimin e ndershëm që rriti të ardhurat për më shumë se 97% të punësuarve. Për biznesin e vogël, që sot paguan më pak taksa. Për biznesin e madh, që sot përfiton nga shlyerja të gjitha borxheve të qeverisë së mëparshme. Nismat e majorancës përfshin skemën e re të financimit të prodhimit bujqësor, që rrit sigurinë ushqimore dhe i siguron bujkut e fermerit tregun për prodhimet e tyre. Procesi legalizimeve ka nisur duke bërë realitet legalizimet falas, ndërkohë që për plot 8 vjet qeveria e mëparshme dështoi me këtë proces. Vetëm 2 ditë më parë prezantuan paketën e fasonëve, që kanë nxit prodhimin vendas e synon të shtojë të formalizojë punësimin e shqiptarëve. Ndërkohë, opozita është bërë zëdhënëse pasigurisë. Flet për fakte të paqëna, njësoj siç pretendonte që çmimet do të rriteshin, kur në fakt asgjë nuk ndryshoi. Dhan alarmin për çmimin e naftës dhe të benzinës. Po ku jemi sot? Nafta dhe benzina jo vetëm nuk ushtrentuan, por çmimi tyre ul. Majoranca është e përkushtuar për të dhënë më shumë siguri. Progres, inovacion. Jemi të përkushtuar për të ecur më shpejt drejt rilindjes. Ju faleminderit.